Gjukata e Prishtinës ka dhënë edhe një muaj burg për imamin e Gjilianit Zekiria Qazimi dhe Liridon Kabashi nga Polacis Skanderajt. Ata u arrestuan të enten me dyshim për tri vepra penale që lidhen me terorizm dhe u është caktuar masa arrestit shtëpiak. Ata dyshohen për veprën rekrutim për terorizm, organizim dhe pjesmarje në grup terrorist, nëzitjet të urejtjes, për ose mos durim kombëtar, racor, fetar apo etnik. Krasaj pak ditë më parë, gjukata ka vendosur 30 dita arrest me burge dhe për 20 personat të tjerë të akuzuar se kanë marë pjesë në luftime në organizatat terroriste të ISIS dhe Al Nusrës. Një ditë më parë, mediat kosovare njoftuan edhe për plagosin një tjetër personi të akuzuar për luftime në Siri, Lavdrim Muhajgeri. Ky i fundit është shpalur në kërkim ndërkomtar pas publikimit të disa fotove, ku shfaqi duke i prerë kokën një fëmije në kufirin me Siraku dhe Siris. Muhajgjeri u boj i njohur ndërsa njoftoj që lirimin e Mosulit, por edhe me veprimin e ti kur grisi publikisht pasaportën e Kosovës dhe mori pasaportën e partë të shtetit të kalifatit.